Don Xhoni merr peng këngëtarin Ylli Limani. Ylli Limani dhe Don Xhoni janë dy ndër këngëtarët më në zë të momentit. Pavarësisht hiteve dhe koncerteve të shumta, ata të dy janë shfaqur së bashku. Ylli ka publikuar një video në Instagram ku bën shaka me Don Xhonin, teksa thotë se reperi e ka marr peng. Ja çfarë thot Ylli? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas koncertit sonte, ky ka ardhur me njerëzit e tij dhe më ka marr, mund të them peng, ndim, më ndihmoni ju lutem. Nga ana tjetër, reperi nuk i kursen të qeshurat dhe thotë se kjo gjë nuk është e vërtetë. Më pas ata qeshin me batutat e njëri tjetrit. E po, ata kanë një raport të mirë miqësor me njëri tjetrin. Thank you.